Dhe ja ku vimi njërë në studio, mishë dashur, ndryshojmë totalisht tematik, por do të flasim për atë të shka është shumë rëndësishme për në femrat, kujdesi që duhet kemi për vetën, jemi gjithmonë kurioz dhe sidomoset me përhapjen e internetit, rrjetave sociale, kemi kurositetin të dim se çfarë ndonë në botën hollywoodiane dhe ta aplikojmë, ta sillim tek vetja jonë këtu në Shqipëri dhe falë zotit, tashmë çdo gjë ndonë në koherencë të plotë, ajo që ndonë në botë, ndonë edhe në Shqipëri, nuk e se do të na duhet të presim 2-3 vite për ta sjellë konkrete. Unë kam një mikesh në studio, e cila ka zgjedhur të shijoj botën e artit në aspektin e make-upit, referuar, le të themi, një talentit të hershëm të saj që tashmë e ka vënë në praktik. Marinela Maliqe është me mua në studio, mirëseerdhe e dashur. Mirëseergjeta e dashur. Kënaqësi që të ka Marinel këtu. Në fakt një pasion i hershëm i ty, por tani ke vendosur ta vësh në praktik. Në një profesion të momentit, sepse ti po bën edhe një shkollë që është në një drejtim komplet të ndryshë, apo jo? Megjithatë, pse make-upin? Kur të ka lindur ky pasion dhe kjo dëshirë për të eksploruar në këtë fushë? Është e vërtet që unë momentalisht jam në shkollë, që le të themi që është ndryshe komplet fushës që unë kam zgjedhur ta kem si profesion tim. Ti studion për çfarë? Për administrim biznesi. Administrim biznesi, do të thotë make-up dhe administrim biznesi, profesionalisht nuk kanë të lidhura, por ti mund t'ia gjesh lidhje rrugës. Ka një pikë të përbashkët që është administrimi, se të administrosh punën që unë bëj, do edhe aftësitë e veta normalisht. Do një menaxhim shumë të mirë, jo vetëm në punë, por edhe në se si e trajton ti profesionin tënd, se si e menaxhon dhe si ja shërben ti klientit. Kështu që le të themi që ka një pikë përbashkët, por dëshira ime më e madhe dhe aty ku unë ndjej veten time më shumë nel, është tek bota e make-upit, tek bota e të bukurës. Dhe kam kthyer në profesion, të them të drejtën, nuk ka qenë ndonjëherë zgjedhja ime, por ka qenë zgjedhje me keshave të mia që gjithmonë më thonin, "Shiko sa bukur që lyhe, shiko sa bukur që e bën." Ai na lyhe edhe pak neve. Po, edhe mua dhe duke ushtruar këtë, më kaloi të bëhesha profesioniste në Florence, sepse ma kanë kërkuar me si profesion. Dhe në këtë moment besoj ke filluar edhe të bësh prova edhe më serioze me make-upin, të alternosh, të mundosh çfarë preferohet në botë dhe të aplikosh në Shqipëri apo jo. Që çu hyre më në detaj se fushën. Më detaj normalisht edhe vetë puna të kërkon që ti të hysh në detaje, për të qenë aty ku ti un ku realisht un dua të jem. Dhe siç e the edhe pak më parë, bota e internetit, bota e televizionit bën që ti sado që të mos t'ja kesh shumë, mos t'je shumë në koherencë, po ama interneti e bën këtë. Po. Gjithashtu tutorialet, video shumë të ndryshme të bëjnë që ti të mësosh, sepse është një profesion që nuk thua okay, e bëra dhe kaq është, e mësova. Nuk është se mjaftohesh duke mësuar një herë. Jo, nuk mjaftohesh, por kundrësh dhe eksploron, dalin metoda të reja, produkte të reja, çdo gjë e re dhe sa vjen duhet ta mësosh për ta ushtruar te klienti. Kjo për të bërë punën tënde sa më të bukur. Dhe sa e rëndësishme është produktet, prezenca e produkteve profesionale. Besoj të ndëron dorën nëse një produkt është i mirë dhe ndërkohë ti mund të punosh shumë mirë, por nëse nuk e produktin e duhur, mund të çdoj puna apo jo. Është shumë e vërtetë. Sado që ti mund të kesh produkte, por nëse ato produkte nuk janë në cilësinë e duhur, janë këto momentet ku çmimi tregon cilësinë dhe normalisht nëse ti produktet nuk i ke në cilësinë e duhur, sado që ti mund të jesh perfekte në dorë, në dritje apo ku ta di unë se çfarë, normalisht produktet e bëjnë diferencë. Një produkt i mirë bën gjithmonë diferencë. Çfarë preferohet më shumë në ditët e sotme? Edim që dhe trendi i make-upit ka ndryshuar me kalimin e viteve, nga një make-up i rënd filluam të shihnim një make-up më të lehtë, vetullat nga të holla filluam të shohim më të trasha, dritjet kërkohen po shumë më të theksuara. Çfarë specifike po themi në këtë periudhë? Në këtë periudhë kohë kemi më shumë specifike ngjyrat e tokës dhe dritjet sa më shumë më të theksuara. Unë gjithmonë ja ushtroj klientëve vetëm ngjyrat e tokës, ngjyrat e errta, normalisht nuk e ndaj sfumimin e zi, ke për ta bërë syrin duket akoma më të bukur. Pastaj varet edhe në dorën e klientit. Gjithmonë pyetja e parë është se si do të dukesh ti sonte, ku do të ikësh ti, çfarë do veshësh, janë ato pyetje tipike që duhet patjetër ti dish për të pasur gjithmonë idenë për të krijuar diçka të bukur tek fytyra e klientit. I pranojnë, le të themi, veprat e guximshme të tua dhe të kujt do të jetë përgjithsisht klientët, sa pra dua të kuptoj këtë pjesën se sa të prior jemi ne shqiptarët që edhe nëse një make-up është i guximshëm dhe jo i zakonshëm, të duket bukur. Po, të duket bukur dhe ta pranojnë mbi të gjitha tek vetja e tyre. Se në foto i pëlqejnë zakonisht foto, por kur ja bën në realitet fillojnë ato. Është e vërtetë.
Të them të drejtën, nuk është se kam pasur klientë që kanë që duan të guxojnë. Kan thënë, "Ok, un kam marrë këtu, kam marrë për X gjë, dhe dua të kem një make-up normal." Dhe aty asu nuk kam dashur të eksploroj. Kam bërë atë çka më është po, çfarë më është kërkuar. Më pas kur kam pasur fatin shumë të mirë që kam punoj me motrën time që është fotografe, kështu që kam pasur dhe mundësi të eksploroj shumë. Është fat shumë i madh apo jo? Edhe për të nxjerr bukur make-upin e bukur që ti bën. Është shumë e vërtetë dhe aty kur kam pasur sete apo video të ndryshme, kam pasur mundësinë të eksploroj po prapë brenda kornizave sipas dëshirës që është klienti. Sa e bukur dhe vështirë në të njëjtën kohë është të punosh edhe me personazhet e njohur, po themi edhe në setet e realizuara në terren, se ndoshta është pak sa më komode, edhe ke mundësi edhe të ndryshosh, të alternosh kur je brenda, po themi dyqanit apo studios ku punon. Si është të punosh në terren? Në terren është e bukur, po shumë e lodhshme. Është e rreth të kushtave. Po, normalisht, po është e bukur sepse gjithmonë ke të bësh me hapësirën, ke të bësh me lirinë. Këtë bësh me, dhe me kreativitetin, vjen çdo gjë ndryshe, vjen çdo mendim ndrysh, por për lodhje, flas sepse normalisht të duhet një kohë shumë e gjatë, ti je fokusuar vetëm aty, i detyruar të lësh dhe gjërat e tjera, lësh edhe takimet apo oraret e tjera me klient dhe të përqendrohesh vetëm aty në teren. Kërkon një angazhim ekstra pra në angazhim shumë shumë i madh. Gjithatë, besoj make-upi ndryshon edhe sipas rasteve, që do të thotë, në rastin e një seti fotografik kërkoj diçka ndryshe, në rastin e një eventi, po themi, një ceremonie apo një mbrëmje gëzimi, duhet jetë ndryshe, si mund të bëjmë diferencat edhe si duhet. Është vërtet, po. Evente, sete, gjithmonë setet kërkojnë një make-up akoma më të fort, kjo për efekt të aparatit apo të videos, sepse gjithmonë një make-up më fort bie më shumë në sy dhe më bukur në kamerë. Ndryshe në qoftë ti të kërkon një make-up për të dalë në darkot, ok, e do të bukur të fort, por jo dhe aq sa mund ta kërkoj një kamerë ose një aparat. Ndërsa për evente, prap jemi në trysninë edhe në sy të aparateve, kërkon një make-up të bukur, por gjithmonë kam pasur mandin mos ta nxjerr kur klientin nga korniza e fytyrës së tij. Nga originaliteti. Nga po. Kjo për faktin sepse momentin që unë e bëj ndryshimin, po momentin që mund ta shohë tjetri, që të ja ketë idenë që unë po takoj prapë atë stelën në këtë rast. Nuk po transformohet pra 100%. Po, e zbukuroj, por jo për ta bërë të panjohur. E ka pasur gjithmonë atë synimin tim. E ruan pra në punën tënde të zakonshme. Normalisht çdo make-upiste ka ato teknikat e veta. Dhe ka stilin e vet për cilin preferohet. Pikërisht janë ato gjëra që unë i ushtroj gjithmonë, nuk dal nga kornizat e mia. Megjithatë, edhe sipas grup moshave, natyrisht edhe make-upi ndryshon apo jo. Sa e rëndësishme është që ta kenë vëmendshme klientët, por edhe ti kur e realizon që një make-up ndoshta më i fort mund të lejohet në një moshë më të re, por ndërkohë ku bëhet fjalë po themi për një moshë disi më të madhe, duhet të jesh pak më kujdesshëm, ndonjëherë një make-up i tepruar të tregon më të madhe në moshë. Po, pra, ka sekretet e veta edhe në varësi të moshës. Unë gjithmonë e kam këtë manin që ta përshtat dhe pak me moshën, ama vërteta është që kam pasur dhe klientë që pavarësisht se kanë qenë në një moshë të vogël, le të themi, kanë dashur një make-up shumë të rëndë, kanë dashur një make-up shikose nuk ka problem për mua, unë kam shumë qejf, ma bëj etj. Dhe në raste të tilla nuk është se kam gulmuar, kam gjithmonë kam realizuar dëshirat e klientit. Edhe përmbushur kënaqësinë që ato kanë. Në make-upet që përgjithsisht kam parë të tua, natyrisht që mundemi edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, ke një stil tëndin, cilin kryesisht kërkon ta alternosh te pjesa më e madhe. Dhe shoh që mungojnë buzët e ndezura. Po, është vërtet. Është zgjedhja jote apo në tërësi po themi sot është një trend, pasja e buzëve natyrale me dritje, po me teknikën e duhur. Është e vërtet. Faktikisht unë e kam edhe si teknikë time që nuk është se eksploroj shumë ngjyrat e ndezura. Për shembull edhe kuqja. E kuqja vetëm domethënë bardhë dhe zi, do të thotë që vetëm një ngjyrë e lehtë apo ngjyrë e errët, që në këtë rast unë kam përdorur vetëm ngjyrat nude edhe ngjyrën e kuqe si ngjyrë më të ndezur dhe më të fortën. Në momentin që unë kam bërë vetëm buzët e kuqe, kam bërë një make-up të sy pak më të lehtë, gjithmonë kam përshtatur që mos ta egzageroj shumë. Ndërsa kur kam pasur buzë nude, kam eksploruar me syt, kam qenë pak më ngjyra më të forta, etj. Faktikisht kam pasur dhe klientë që më kanë thënë gjithmonë që ua mos më bëj shumë. Ua shumë lehtë dhe e bën përgjithsisht këtë moment e parë se ka një frikë. Ka një frikë që direkt sa e fillon ose fillojmë shumë vetat, ua sa nxehr, ua direkt trëmbem. Momentin që pasaj make-upin mbaron totalisht, aty e shikojnë ndryshimin, por gjithmonë është vërtet që unë përdor më shumë ngjyrë buzë nude, diku ke kafe e lehtë.
Sa i ndjek këto stilet hollywoodiane, po themi, besoj të gjitha vajzat i ndjekin, mund të ndodhë shpeshherë që të vinë me fotot e personazheve të tyre të dashur, apo jo për të kërkuar diçka të tillë. Jemi në të njëjtën tendencë, po themi, ajo që ka ndodhur në botë, tashmë është mundur edhe në Shqipëri, edhe në varësi të produkteve që mund t'i kemi në duar tona, apo jo? Po, është e vërtet, ne jemi në atë tendencë, po ama ka dhe nga këto klientë që thonë, që shiko se unë vërtet po lyem, për që ti më lyej sa më rëndë, se shiko make-upi të duket. Të duket që jam lyer. Të duket që jam lyer dhe që të duket që unë jam lyer tek një make-upiste. Ndërsa ka edhe klientë të tjerë që nuk është se bëjnë shumë ndryshimi që shiko se unë po lyem tek ty tek një profesionist, ama dhe kur jam lyer vet është i njëjti make-up. Jo, këto e kanë varet nga klientët. Ndryshojnë shumë gjëra nga shijet e klientëve. Është lehtë të jesh pjesë kësaj fushë, Marinela? Është se këtë bësh dhe me tekat e femrave, që për gjëra ndosha jo shumë të rëndësishme janë teka njose, imagino kur bëhet fjalë për paraqitjen e tyre pasaj që duhet jenë dietë. Nuk është aspak e lehtë për kundrazi, por i them faleminderit Zotit që më ka dhënë një durim shumë të madh, me thënë të drejtën, kështu që e kam. Nuk mërzitesh? Jo, nuk mërziten, për kundrazi e dëgjoj, ja plotsoj deri në detajin e fundit dhe kam pasur gjithmonë. Ok, ka pasur dhe puna e ka ato të vetat, por kam pasur marrëdhënie të mira me klientët. Dhe shohim edhe në foto që preferon një pjesë madhe të rasteve punën ta reklamosh tek vetja jote. Po, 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 po. Pra një make-up të mirë tek vetja jote për t'i treguar vajzave të tjera. Po, është e vërtet. Kjo ka qenë gjithmonë edhe në fillimet e mia dhe tani ka qenë për efekt për të reklamuar. Nëse nuk e bëj atë siç duhet tek vetja ime, nuk e marr përsipër. Në thonë se ta bëj tek dikush tjetër, sepse ka dhe nga ato vajza që gjithmonë ushtrojnë këtë tjetri, por tek vetja e tyre nuk është e ushtrojnë. Janë të shkujdesura. Po. Dhe madje është ndonjëherë edhe ky koncepti që ajo nuk di të lyhet vetëm, më lyej mua. Pikërisht, po. Është e vërtetë edhe kjo. Këtë tabu e ke kthyer plotësisht edhe e ke treguar më së miri. Miqtë edhe rrjetet sociale janë një ndihmë shumë e madhe për të promovuar punën tënde, apo jo? Po, shumë e vërtetë. Unë dua të them që gjysma e punës, gjysma më e madhe, 90% e punës time vjen si pasoj e menaxhimit që unë bëj në rrjetet e mia sociale, duke postuar vetë, e kam kthyer totalisht Instagram, Facebook, në një reklam të punëve të mia, dhe fatmirësisht punët më të mëdha kanë ardhur nga rrjetet sociale. Kështu që rrofshin rrjetet sociale për të reklamuar një punë e cila është e mirë, sepse mund të ndodhi që të reklamosh punë është thik me dy presa, do më thënë edhe mund të sënohesh, të goditesh, për edhe mund të vlerësohesh për suksesin tëndë. Dhe unë jam shumë e lumtur që ti ke arritur të realizosh një pjesë të ndrës tënde, apo jo, sepse është një talent i hershëm, por tani ke zgjedhur që ta vendosësh në praktik. Uroj shumë suksese, Marinela. Shumë faleminderit juve. Dhe më vjen mirë që ka njerëz që din të bëjnë shumë gjëra mirë njëkohësisht, si në rastin tënd. Shumë suksese. Faleminderit juve.